Peshkatarët e licencuar që gjuajnë peshk në liçenin e Shkodrës thonë se gjuetia e paligjshme është reduktuar ndjeshëm. Ata shprehen se mund të ketë ende persona që përdorin gjuetin me generator, por sipas tyre janë raste sporadike. Sidoqoftë, peshkatarët shkodranë tregojnë se në vitet e para 90 gjuetia ishte organizuar, stili i cili tashmë ka ndryshuar duke mos ndikuar për mirë. Palom dinamitin se pa ka shumë është zhduk, edhe gjeneratori dhe zhduk jes është. Por ka në një tiktuk që ka meta lasi, më thonë. Atër kena kene me brigada, përshon, kena pas 6 brigada, bisht, vrak, valc, kamic, shëgën. Edhe është gjujt në njërë të organizume. Kurse sot, ka ndryshu komplet stili punës. Por për mendimin tim, gjeneratori është armiku nëmër një i licenit. E shfaro qysh në ve, qysh në mbrejan me i fjallë. Mirë se mërët madhin. Po ka myt vet, si hedh peshkus. Qa më thonë, me evu policinë kështu mu edhe në një departan, a ke parasysh? Po ja, në të masën që ka kënë, nuk është mu. Po i të i peshku e dëmdu, mërdi, po të shumë pak, të shkote fundit. Si me të shë mu ashtu, mu mirë. Ka nga ata peshkatarë që pranojnë se para pak vitesh, kanë përdorur generatorin për të zënë peshk, por që tashmë janë licencuar, duke kuptuar se nuk është mënyra e duhur. Normalës e shkatërën, edhe që pështën, si du gjakun e saj. Deshtën, për gjenatorit. Ju vete, keni përdorë në njërë gjenatorit? Në fillim po, fillim. Qënë të masë tonë edhe, atër ja. Po sot? Jo, s'ma të fjallë. Edhe ligjën është maj fort, edhe në ujës është. Nëse gjuetia pa ligjë me arrinë që të eliminohet tërësisht atëherë liqeni i Shkodrës, brënda pak videve mund të nisë rehabilitimin e ti për të nisur shtimin e sasis të peshkut dhe shumë fishimin e peshqve autokton që gjatë këtyre videve janë shfarosur pa mëshirë.